Joti Amge, me 16 djetor 2011, ka hyrë në rekordet Guinness si gruaja më e shkurtër në botë. Ajo është vetëm 62.8 cm e gjatë. U lind në 16 djetor 1993, është një grua indiane dhe aktore e dalluar. Lajtësia e saj e kufizuar është për shkak të një anomalie rritje të quajtur dwarfism primordial. Në vitin 2012, ajo takua me njeriu më të shkurtër në botë, Chandra Bahadur Dangi, nga Nepali. Çifti u paraqit së bashku për edicionin e 57 të rekordeve botërore të Guinness 2013.